Që nga 1 janori 2024, kosovarët po ndihen të barabart me popujt e tjerë evropian pas liberalizimit të vizave, mundësi kjo që po ofrohet pas një periudhe të gjatë lobime. Që nga dita e pore këtij viti, u vrej dukshëm interesim i shtuar për të dol nga Kosova, qoftë për arsye punësime, pushime apo vizita. Për destinacionin e arsye të ndryshme të largimit nga Kosova, flasin qytetarët Ferizajas. Planot sa të punista pak për Evropë, po shkajta provoj pak, se këto nuk o qysh se ma keq, peshin edhe vet. Po këto s'po ki kushte, s'po ki punëtore shumë i shkelt, në shmuët shumë, edhe son të kismet për marrë rrugën e ultimi, ta provojmë atje. Po po shkajm për provojmë ta shumë, që nuk është mirë, ja dim nësin është i ma shumë t'i venit. Nuk e di, mund të ndodhë shkojnë Gjermani, ose në Zvicër, është e më. Besoj që ma leta është shkujnë e vinë, edhe ma rëzik ka qenë për para, që s'kanë pas viza se tash. Atëherë kanë rëzikuar, kanë paguar kushit di çfarë çmimi, dhe ndoshta s'janë kthyer më. Ta shkojnë, kthehen, punojnë, s'punojnë, studiojnë, e kështu me radhë, kështu që si çdo qytetar i Evropës, kjo është një mundësi e mirë për të rritë, sidomos për ata që studiojnë, dëshirojnë të arrijnë diçka më shumë se këto, por edhe këto kanë mundësi shumë të arrijnë, sepse mundësia për të mësuar tash është tepër e madhe. Kudo që t'jemi. Disa të tjerë thonë se është një mundësi e mirë për të rinjët për të parë gjëra të reja nga Evropa. Pa me thonë drejtën mua shumë mërgjimtar më kanë premtue edhe më kanë thirë me shkue me i vizitue në shtetet e botës. Pa tash me thonë drejtën akoma nuk kam vendosë. Se të cili shkoj, ata tjertë mundohë kanë mu edhe në e mirë, po e kom fjallën për Gjermani, nëse shkoj në Gjermani, do t'i vizitoj shumë shqiptarë, e pikrisht ata që më kanë ofruë mirë se ardhja. Populli shqiptarë, historikisht, është një popull humanist, në krasi me këtë popujt e botës, edhe me këpritësa, së kur shqiptarët nuk ka kërkon, nuk ka kërkon në botë. Pa tritë, janë një numër i madhë që shkojnë pak si erskozia, si shëtitje, disa. E disa lypin po unë në basë profesionalizmit, në regullë është ajo, nuk jam kontra. Mirë po, që pëthojnë mërgjimtartë, se une e dije edhe i kuptoj qanat. Po, ti ngojnë në mërgjimtartë, ata një, dy thojnë, o, oh, mësë lëshani Kosovën. Vëlloj, batë unë e kërkonë. Dhe me këtë që kam jetë vërë, këtë ka jashtë që kam punur e për para, këm ne një 2-3 vjetë, sa më së përthonë Gjermanije, se më punur ka pak, sa për vjetë që shtu. Në ashtë i për diko mi, po për diko për më ki vetë shkën edhe këthejt më rapë edhe s'ko kur gjonë. Po është shpresoj që ndoshta nëse mi pëtë mundësia atë e në Zvicër me vizitu pa. Besoj që na pritë presin mirë se edhe unë jam konë ndërku para lukta atje edhe këm punu edhe shumë mirë du të më nga pritë, se nga të shkuvis për vizit. Po besoj që një pjesë e modhe e tyne do të shkuvin veç për vizita, se nuk jam të shku me mbeth atje. Nëse kanë fat, le ta zgjedhin fatin e vetë, për ndryshe ma mirë se në Kosovë s'ka kërkun. Unë vetë e kumë përjetu edhe shpresoj që edhe tri ta kuptuj një zonë që veni i huaj sësht i huaj zvonët i yti asë njerë. Po na tash eksa kena orë me për cilë njerë se kena mu këthy për me prita nadje, qaq me shprisje. Po, mi për cilë, se kanë monis me ardhë, edhe i presë me ta nadje. Mundë si e mirë është? Po, edhe shojnë që janë vendet jashtë, e kanë pak ma, se na kështë veqë e spegujojnë na që është, e kështë e shojnë ta na vetë që isha. Mirë është shojnë. Jo, s'kam, kom shku gjithë. Është katastrofë kje punë. Veni për mbetet pa njerës, pa rini. Kjo pasoj e politikës tonë. Do të zhvillohet vendi ynë, do të zhvillohet ekonomia, do të hapen vendet reja të punës, të rritë t'jo ofrohet mundësi më të mira, bursa më të shumë, shkollim më cilësor, edukimi është zero.